komuna të jetë një komunë e barabartë për të gjithë qytetarët. Ka klasë që janë mbi 40 nxënës, vetëm duhet të respektohet ligji. Kur gjë më tepër dhe kur gjë më pak. Puna e parë që duhet bërë është të ndryshohet botkuptimi dhe qasja në këtë komunë, e cila për fat keq mund të them ndoshta detyrimisht do duhet kthehen pak edhe në histori për shkak se ajo neve na imponon edhe të tregojmë se çka duhet bëjmë ne, cili do të jetë dallimi mes atyre që kanë qeverisë deri më tash dhe ajo e jona që planifikojmë të qeverisim. Komuna e Butelit atë që e përmend më herët është ndarë, pra është komunë multietnike, po për fat keq diskriminimi në këtë komunë asnjëherë nuk ka qenë më i theksuar se këta 4 vitet e fundit. E përmend edhe më herët se edhe në vitet e kaluara, më thonë 20 vitet e kaluara janë udhëheq, komuna është udhëheq nga Maqedoni. Mirë pas njëherë në ka ardhur në shprehje një diskriminim i tillë sikur që është në këtë 4 vitet e fundit, dhe ajo që do të na dallon nga kandidati është komuna të jetë një komunë e barabartë për të gjithë qytetarët. Të gjithë qytetarët ta ndjejnë komunën si shtëpi të tyre, pa diskriminim, pa padrejtësi. Nëse i marrim dhe i krahasojmë, fillojmë me administratën. Administrata në komunale është 90% me përfaqësues shqiptar. 90%? 90%. 90%. Po. Më thonë përfaqësimi shqiptar është më pak se 10%. Më pak se 10% janë shqiptar. Në komunë janë mbi 70 të punësuar, vetëm 7 janë prej tyre. Në komunën e Butelit, nga 6 sektor dhe 16 njësi, vetëm një shqiptar është udhëheq njësie, jo udhëheq sektori. Kjo është pasqyra reale të cilën e tregon komuna e Butelit. Nëse shkojmë në segmentin e arsimit, kjo është problematika ndoshta që unë e ndjej më dhem ndoshta mas shumti. Në komunën e Butelit, vetëm në nxënës, pra në shkollën fillore, për shkak se duhet ta shpjegojmë situatën për teleshikuesit e Kosovës, se komuna e Butelit është një prej 10 komunave të qytetit të Shkupit, dhe komuna e Butelit është përgjegjëse vetëm për arsimin fillor, jo për arsimin e mesëm. Në komunën e Butelit, në gjithsej në shkollat e komunës së Butelit ka dikon 5264 nxënës. Gjithsej, prej tyre 3450 janë shqiptar, ndërsa parafërsisht 1800 janë të komuniteteve tjera, mes tyre Maqedonas, Bosnjak, Torbesh, Turq e kështu me radhë. Nëse këtë e bëjmë edhe ndajmë në paralele, në komunën e Butelit janë 131 paralele me mësim në gjuhën maqedonase, ndërsa në gjuhën shqipe janë vetëm 110 paralele. Dhe nëse këta e përkthejmë në numra, në nxënësat në një klasë, mesatarja i bjen në paralelet në gjuhën shqipe janë 32 nxënës në një klasë, ndërsa në paralelet me gjuhën maqedone janë nga 13 nxënës. E tash parashtohet pyetja si do të jetë kualiteti i njëjtë mësimit. Mirë, po disa shkolla ballafaqohen me probleme edhe më të mëdha për shkak se ka klasë që janë mbi 40 nxënës, probleme tjera të cilët nuk u pranojnë fëmijët për të mos të shtuar edhe një paralele. Gjitha këto janë probleme të cilët i tangojnë drejt për drejt qytetarët e Butelit. Isamedin, qysh ka me ndryshu kjo nëse ti vjen pushtet, duke marrë parasysh që shumë vështirë keme pas me qit njerëz për pune, sepse duhesh me dëshmu mos kualifikimin aty. Ata mujnë me qenë Maqedon, po të kualifikum. Ti duhesh me shtu staf, kënej buxheti i vogël, qysh ja bën? Vetëm duhet të respektohet ligji. Kur gjë më tepër dhe kur gjë më pak. Pra, nëse ligji është i qartë se nuk mund të funksionon një klasë me më pak se 24 nxënës dhe jo më shumë se 34 nxënës, ai nuk është më problemi jonë. Problemi duhet zbatohet. Ligji. Do të thonë s'ka me pas klasë mbi 34 nxënës me ty. Po, nuk do të ketë, jeni të bindur atë, nuk do të ketë dhe nuk do të ketë po ashtu edhe në 24. Edhe në 24 jo. Nëse në një shkollë janë 3-4 paralele me ka 8-9 nxënës, jo, do të bëhet një paralele do të bëhet. Se nëse ndodh që në një shkollë ka 3-4, ka 10 nxënës, 15 nxënës, vetëm të një komuniteti dhe nuk ka, është një paralele, atëherë detyrimisht je i obliguar të hapësh atë paralele. Mirë po, jo të jenë 3 paralele me ka 8 ose me ka 10 nxënës, ndërsa paralelet shqiptare të jenë me mbi ka 35 ose 40 nxënës.